sulfurin e gjendje elementare nga thellësia e tokës nxjerrën me metodën e frashit. Sipas kësaj metode bëhet shpuarje e tokës me turiel deri në shtresat ose depozitat e sulfurit. Më pas vendosen një sistem prej 3 gypash. Në gypin e jashtëm futet avull i ngrohtë i ujit në 170 gradë Celsius, i cili e shkrin sulfurin. Në gypin e brendshëm futet ajri i nxehtë në shtypje prej 5 megapaskalësh, që e nxjerr sulfurin nga shtresat e thella të tokës në sipërfaqe të saj. Nga gypi i tretë, pra gypi i ndërmjetëm, në sipërfaqe të tokës del sulfuri i shkrin në formë shkumbe. Me këtë metodë fitohet sulfuri me pastërti 90%.